Bravo! Të bukra! Jemi me fatë që i kemi. Për gocat, po. Me fatë jeni, mashallah, i kemi që vërteta ashtu është, ha? Nuk e kam për gocat. Për keke? Për monitorime. Mezi po pres po them. Mezi po pres po më dridhe trupi. Ashtu? Po, po nga që po vin festa, po vin Krishtlindjet, viti i ri. Jo, mor vlla, jo ça viti i ri. Mezi po presë në datë 11 do mblidhemi të gjithë demokratët. Një sekond. Më përpara mblidhuni në datë 8 e Burgu. Pse ke Burgu? Do fusim Berishën. Kush e tha këtë mër që ju thaftë gjua mu në rës? Besoj se nga data 8 Berisha duhet të jetë në Burg. Unë e di që do jetë në Burg. Por megjithatë presim edhe... Po qa bëni, më qa bëni? Ore të pak të ndafusin me datë 12 që të mblidhemi njëherë me datë 11. Besoj se nga data 8, Berisha duhet jetë në Burg. Unë e di që do jetë në Burg. Por me gjitha të presim edhe... Po sari Ram Berisha, o paspesën i Shqipërisë! Po kjo është e të mërshme. Ajde mos e s'ka gjë, nuk ka vdekur njëri nga Burgu. Prandaj doktor Berisha bëu burr, se Burgu për burra është dhe ti je burr. Dhe aty do gjesh shumë shok që i ke futur vet në Burg. Tani dalim nga Burgu dhe shkojmë te gjërat bio. Ti çka ke bio? Kam orë, si s'kam, kam djathin që mblen plaka. Vetëm djathin ke? Ka qoll. Kurse kjo ka gjoksin. Jam bio. Nuk kam asnjë kundërshtim për gjitha firmat që mbahen dhe kurohen. Por ende nuk më ka ardhur sahati, andej nga mosha po, shikoj, të gjithë dhe vjetë flasin. Po shikoj, gjokësin të këtë bukur, kur vesu tjena të ngrijet vetëve tiju dhe thonë e ka berë. Po jo, jam pasu tjena, lullë. Ore, po ku e gjithi kjo këtë gjokës bio? Ka blerë të fshatarët. Ba. Boj Sara. Qa të ranë? Sa bukur medaljori në mes të dy. Imoral. Dy fiqve. Neri fiqet i nej fiqve. Gjino, rritu të ka për shfiq, Gjino. Ku ka fiq tani? I bukur medaljoni mes fiqve, e peti? Po çaste, dëgjoj medaljoni i bukur, po nuk duken si fiq, Më shumë duken si pjepra. Tani sa lek ke në xhep ti? Kokër leku. Nejse, ky ka 1 milion lek në xhep. Sa lek ke me vetë? Unë po ky pa ta kam lek. Papi, regjia, sa lek ka me vetë? Sa ka 1 milion ka ja, ja e bog daka. Ku kam nevojë për? Unë regjia fokusoni regjia. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 1 milion lek shokun. Xhepa vla. Hajde jet, hajde. Unë nuk kam 1 milion në morra në kokë. Ky pas ka 1 milion lek. 90, 11, 12, 13, 14, 15, llogariti vetë. Kanë një ca që ndar ka gjimbaj për këta të lypsat e rrugës. Përveç 1 milionve pas ka dhe ca të holla për lypsat e shoku. Pra për mua. Pse edhe ti, Sa lek ka me vetë? Ja. Sa ka 1 milion ka, ja. Ja e duak daka. Ku kam nevojë për? Unë 1, 2, 3. Hapra na. Amre mëllën e tina së thonë një herë, pa që kishe qenë për pare, më vaj, më. Ky ishte fix pare dhe për sot, qeri nesër me që dira tjera. Ta një gjim shpit, fuqishëm edhe me energji. Dale vla se e tonë Tiran ka trafik, ka arë trafiku deri këtu. Ka trafik, po ka edhe B52, energji shpërthyse. Bërë të lumë, bërë të lumë. Bravo, B52, bravo.